Dačko. Fajdla. Sebe, no by porusí ty přeska víc mesos? Já, ja, vlas, no půjdu. Da? Ne, já si půjdu. Tmí, já by bych je přejít do kolby. Jo, vlas, ale má hrdka, mám mrz, no půjdu. Oze, a teď už, mám gumu, mera ne file půje, a to je grím, jak šlo, ne? Fantazí, pět než, ne? O, vla, ale no ban, se je mera mazan, ale má hrdka, mám mrz. O, ty čo, kde, če mu ne mera mazan, ty je katolik, no kde, brnu pa šo zotin, jdeš tam? No ban, já. Víš, no kde, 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 No, mos të levet e nuk për mu, vlaqko. O, vla, nuk ban. Nuk e kam dert. Nuk ban. Ose nga, meri da sëndviqa të kjo këshia të arqe ka qela. Bërë i ri që është në lokal. O, sëndviqa të shpirës, një farë majonezë, një farë oshë që është bëjtë. Fantazia, meri, meri që se lirës. Jo, vla, jo, jo, vësës. A, dhe me sëndë ke fundit që të dina nina, mos të levet e nuk për mu, që të mundu me tom. Nuk ban, vla, sës nuk është, nuk është ke... A, dhe me që të isha kona në katolik, a dhe që kësha bo, be? Shka kështë bo? Isha bo musliman. Po, po, dhe më të isha ka musliman, isha bo katolik. Merse, hajnë, të kam zonë. 0, 4, 5, 5, 2, 1, 2, 6, 4, që baptu një punë të këtë.